Mazhe 11 martirëve të rënë 5 vite me parë nga forcat serbe, sikurse qytetet e tjera të Kosovës sot është e pikëlluar edhe Vushtria, sepse ju kthyen 11 martire të rënë, tha Fadil Beqiri nga Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut. 5 vite po bën dhe vazhdojnë ende të jetojnë me mend e zemër për fatin e tyre. Fati i tyre duhet të na shqetësojë të gjithëve, kurse kërkesat e familjarëve të tyre të jenë kërkesat të përgjithshme, të dënohen kriminal serb. Pas 5 vitesh shpresat e humbura sot po i varrosin më të dashurit tan, tha Muslime Lenica në emër të familjarëve. Kosova vazhdimisht ju ka kërkuar e ju kërkon përmes grevave e protestave, derisa të dihet fati të gjithëve. Tani po ju pret, po ju përcjell me krenari se do t'ju përkujtoj për jetë e më. Shpresojmë se së shpejti do të zgjedhë edhe fati të tjerëve, por jo kësaj. Edhe qytetarët e Vushtrisë kërkojnë nga faktorët ndërkombëtar që të angazhohen më shumë për të kthyer të zhdukurit nga Serbia. Vushtria i pret edhe 59 martire të tjerë që t'i kthehen nga Serbia. Martirëve të kësaj komune, lamtumirën e fundit vushtриasit ia dhan Murat Tiriçit, Serhat Tiriçit, Hajdin Shaqirit, Besnik Shaqirit, Agim Shaqirit, Ibrahim Zeqirit, Lulzim Bajramit, Shaban Melenicës, Fatmir Keqekollit, Muzafer Muhaxherit dhe Ferki Kadriut. Të gjithë këta janë rrëmbyer me 22 maj të vitit 1999 dhe që nga atëherë deri më sot askush nuk ka ditur për fatin e tyre. Vaj dhe piklimi familjarëve të tubuar në sallën e sporteve në qytet ushtua dhe më shumë kur kufomat e të ndjerëve u sollën për homazhe. Nën kryetari i Kuvendit Komunal të Vushtrisë, Shemsia Hirizi, poi se brezat e ardhshëm do të krenohen me këtë gjenerat, e cila nuk u gjenizua para pushtuesit, po luftoi që ne ta gëzojnë lirinë. Vrasja këtyre martirëve nga terrori serb në prag të shtëpisë në produkte është humbje e madhe për ne, për familjet e mbar kombin. Megjithë këtë, gjaku i këtyre martirëve e të gjithë dëshmorëve këtë herë nuk i shkoi huç, por u kurorzuan me fitore. Në emër të qeverisë së Kosovës, familjarët i ngushëllojnë ministri i Tregtisë dhe Industrisë Ali Jakupi, i cili i ftoi ata që të bëhen të fortë dhe të përballojnë mungesën e më të dashurve të tyre. Dita e sotme na përkujton të merren dhe barbarinë serbe që me veprimet më njerëzore dhe shtazarake e ujiti me gjak të papajshmeve këtë pjesë të tokës dhe krijoi vëmendje e krajata të pashlyeshme. Ndërsa në emër të familjarëve foli Muslime Lenica, i cili ka 5 anëtar të zhdukur. Ai poi se askush nuk ka dashur që familjarët e tyre të kthehen në këtë mënyrë. Jemi të buar sot që të japim lamtumirën e fundit e të përcjellim në përjetësi të amësueshme trupat e pajet të martirëve të Vushtrisë, të rëmbyer nga terrori serb para 5 vitesh e tani të kthyer si trupat e pajet. Pas 5 vite pritje, ankthi fishtues e shpresas të humbura. Për t'i ngushëlluar familjarët e dëshmorëve nga prekazi kishte ardhur edhe Murat Jashari, i cili pohoi se pa kthimin e të gjithë të zhdukurve në Kosovë nuk do të shërohen shpirtrat e njerëzve. Nëse faktu dëshmorëve dhe martirëve ju në vitën lëtë. Ju në vitën vëmja dhe piklimi, sepse vetë ata ranë që na jekin lëtë, që patën më sheke. Me 22 maj të vitit 1999 janë zhdukur 74 persona, prej të cilëve 4 janë kthyer vitin e kaluar dhe 11 sot, ndërsa ende nuk dihet për fatin e 59 personave të tjerë. Për këtë vend mendua bazi. Shaqiri, Lulzim Bajrami, Agim Shaqiri, Ibrahim Zeqiri, Shaban Melenica, Fatmir Keqolli, Muzafer Muhaxheri, Ferki Kadriu dhe më i riu prej tyre 15 vjeç Besnik Shaqiri janë 11 viktimat e fundit, eshtrat e të cilëve u kthyen para një muaji nga varrezat masive të Batajnicës për të rivarrosur në tokën e Kosovës. Identifikimi i eshtrave të tyre është bërë në morgun e Rahovecit. Në ceremoninë martore veç familjarëve morën pjesë disa mijëra qytetarë. Përcjellëm në përjetësi të amshueshme trupat e pajet martirëve të lirisë të Vushtrisë, të cilët janë rrëmbyer në mënyrë mabizore, pamshirshëm para syve të familjarëve të tjerëve nga terrori i egër serb para 5 vitesh. Në emër të qeverisë së Kosovës, familjarët i ngushëlloi ministri Ali Jakupi. Qeveria e Kosovës ju fton që në këto çaste të vështira të bëni të fortë dhe se këto humbje janë të përbashkëta të gjithë neve. Kosova nuk mund të ketë liri pas zbulimin e fatit të gjithë të zhdukurve, u shpreh Murat Jashari.
i letë që qoftë dheu për këta martirë dhe për të gjitha ata që dhanë jetën për Kosovën, forca e Zotit qoftë me ju dhe besoj që ka plot shqiptarë në Kosovë që ndajnë dhimbjen me ju dhe morin krenarin nga ju. Muslimin. Ndërkaq në emër të familjarëve foli Muslim Melenica. Të dashur bi, vllazë e prind martir, këtu e kudo në Kosovë. Për neve ju jeni pjesë e lirisë, bashkë me dëshmorët e tjerë. Prejoni në tokën tuaj martire kosovare, që ju lindi, ju rriti e tani do t'ju banë në gjithë të vetë. Ceremonin martore të rivarimit të 11 viktimave e bëri Kuvendi Komunal i Vushtrisë. Ata hynë në derën tjetër. Jashtë jam, jashtë jam shuke. Sa mërë mësë me një gjëzu po në jashtë jam, po ferre policin shlirë. Edhe veç ma shpejt që.
e brejshme. Mos i mbyllni kupongat se i qizojnë, mos i mbyllni. Melenița, că ce face?
Lavnis. Stojnë zotishën si Arisin ka merë fjalën e emër të Kuvendit Komunal në Vushtri. Të nderuara familje e partisë natyre, të nderuar pjesëmarrës, jemi të buar këtu që të japim lamturimin e fundit e të përcjellur në përjetësi të mësueshme trupat e pajit martirëve të Elisës Kosovës, të cilët janë rrëmbyer në mënyrë notizore, pamëshirshur para syve të familjarëve të tjerë nga terrori i egër para 5 vitesh. E kanë të kthyer trupat e pajit. Pas 5 vjetë pritje, onë të shpresas të numra. Vrasja të tyre tragjike, nga dhura kriminale terroriste serbe a shpjesë e tragedisë, por edhe vendjes krenare kombëtare në përgjithësi dhe asaj kosovare në veçanti. Duka shqiptare vitin 1998-99 dhe gjithë pasojat e dëmet e njerëzore materiale, solli një rritë e njerë për gjithë nga hoqë kushtu si që këllose, duke dhanë vetë produktivisht robrisë shekullore. Saj gjenerate, i rahicë të sakrifikoj të riri, dikush ndronë, dikush nga shëpisë e dikush ndru. Duke e jo për riri, për e barabartë, për dhe dikush musit të pas truput, që pati që dhe në shumë nga hoqë e lejtë për arritë të reakse që një të rejta. Nga shtopi lute shqiptare të kraris, si bashkit të kërtare, si dhe mos natës dhe shqiptare. Vrasja e këtyre martirëve, nga terrori serb në praktë shtëpisën për produktet është mundje madhe për ne, për familjet e parë kombi. Në gjithë këtë, gjaku i këtyre martirëve e të gjithë dëshmorëve këtë herë nuk është shkëlqyer. Por kurorëzuar me fitore, por kurorëzuar shumë luftra terrorore shqiptare pa suksese të përgjithshme, siç ishte kjo ngritja e Kosovës së Prizrenit, ato të viteve 1990, 1990 e të Drenicës e në Rrahë. Brezët e ashme do të kremuar me këtë gjenerat e cila nuk u gjyrëzuar për ide të kushtuesi për Rrahë. Ne vetë të gjejmë forcë e pushim për faktet se vjeria rëpore, për fiturët me gjake pijime, si kur pajtojës me obrin e rëdhmon e përveshje sistematike o shara të policore sëve, dhe i shfarosës gratore nuk do të ndodhë masakrinë të tila masive. Andaj, martirë e nëshurë, do të jetë krenaria kësorë si lirë që nësaj gjaku të tyre të delën, sot për zhëndiri. Ju me klima të këtyra, Murat e Serhat Traktirici, Aydin e Besnik Ramadan Shaqiri, Hakim Islam Shaqiri, Muzafer Abdullah Muhajiri, Ibrahim Bayram Zeqiri, Ferkiz Zeqiri Kadriu, Gülsim Hamdi Bayrami, Shaban Ibrahim Elenica, Atler Hajri Peçoğlu, Rehoni në Kosovën të martire, që ju lindi, ju rriki, e tani do të mbajnë gjithë të vetë për këtë krenari. Për të ju u sakrifikuar dhe përkeshuar dhere në ditë në rëndime. Ashtu si ta shkësuar dhe ndruar, Kosova o përmën shteshëm. Uqur dhe një djetë, lëdi. Në emër të qeverisë së Kosovës edhe të kryeministrit Rexhepi, fjalën e merr ministri për tregti e industri, zotëri Ali Jakupi. Nderuara familje të martirëve dhe të dëshmorëve, të nderuar të pranishëm, dita e sotme në përkujton të merën dhe barbarinë sërbe që në veprimet më njerëzore dhe shtanzarake e ujitin në gjatë të pafajshme këtë pjesë të tokës dhe krijoi dhënje e karajata e bashkëshme. Familjarët e nderuar, prindër, vëllezër e motra,
bashkëshorte e fëmijë, parëkes, ju sigurojmë se jemi pjesëmarrës të rimendër në tragjedinë e juaj. Qeveria e Kosovës ju thon se në këto çaste të vështira të bëni të fortë dhe se këto humbje janë të përbashkëta të çdo herë. Familjarë, qytetarët e komunës së Vushtrës, ju lutemi të pranoni ngushëllimet e thella të kryeministrit Zotit Bajram Recep dhe të qeverisë së Kosovës. Përpjekjet e institucioneve të Kosovës do të jenë të përqendruara në zbardhjen e të gjithë të humburve, në qëllim që përfundimisht të jemi në çfarë të forme në afërsinë e tyre. Kosova nuk do t'i harrojë kurrë martyrët e vet, dëshmorët e vet, luftën e OÇK-s, të cilët jetën e ranë me dignitet të plot, me pravun e shërbisë, e tuto tjetër në mbrojtje të vatrës dhe të adhret. Eshtrat e martyrëve që do të pushojnë në trupin e martyrëve, përbëjnë një pjesë të historisë, të lirisë dhe pavarësisë. Regalimi i tyre në këtë ditë prangëja, që vetë që para 5 viteve të kroni në mendoni diçka tjetër në këtë sim, është mbjellja e fares për gjeneratat të tashme, e atyre që vinë pas për frymarrjen e lirshme të tyre. Një dhëmbje që na rëndon shumë, të shndrohet me forcë për të ndërtuar Almeri. Almeria është e jona, sepse grora gjatësore sërbe kurrë nuk do të ketë zgjatje dhe shtrirje mbi Kosovën. Se jemi të lutë e të tjerë, në një ditë do të jemi bashkë si bashkëpunëtorë të dikushën për Kosovën e Savar. Ja vi martyrëve të kohë. Në këtë ditë zihet, por edhe krenarie, dhënien në eleksion për krahje. Soi me respekt e krenarit të matë fjallën, Zotri Murat Jashari, në emër të familjes së legendarit Adem Jashari. Zoja në Zotin, Shtetari të Vështrisë, të nderuara familje të martyrëve, duke qenë të që shtetë gjithë se çfarë do të thotë nuk do të kërcoj në gjithë periudhën. Do ta marrë sa që të ndijmë të çështjimi, sepse vetëm kur jemi në të ndijmë të tillë mund të kuptojmë ndjenjën dhe mungesën të cilën duke qenë të ndijmë për të ato që ndodhen, besoj se nëse pak ku dëshmorë në martyrë ju do ikën në dhënja dhe dëgjimi sepse vetë ata që në ndjekin në të pakën në shekë. Ranë ata që në ndjekin në vërinë. Ranë ata për të jetuar të një. E dimë se në ditë të tilla përzihet të vindja dhe të nërina. Dhe gjithë besimin dhe forcën mund të merrit të Zotit, sepse ai na fali të gjërave, i fali dhe ta dhe i mori të ta për të shpejtuar ne dhe për të shpejtuar Kosova. Ne diçka do të jemi të gjithë të rëndishëm dhe të sinqertë. Sepse faktimin e të gjithë të tyre nuk do të ketë vjolin në Kosovë dhe nuk do të ketë shtetë Kosovë. Sepse pikërisht ai njeri dhe ai shtetë si pa kuptim, pa ata të cilët të dhanë jetën që të ketë vjolin. Prandaj unë të mundohë pakën në ndjenje që në vaj vinë të një kërkojmë në që të jemi më të fortë, më të qëndrueshëm. Ide që të vdeu për këta martyrë, për të gjitha ata që dhanë jetën për Kosovën, forca e Zotit qoftë në ju dhe besoj që ta plot shqiptarë në Kosovë që vajnë bindje në ju dhe mohën në një uzim.
Në vazhdim, në emër të zyrës për persona të zhdukur në njësi ligjore, fjallën do ta marrë Dr. Arsim Gërgjaiu. Të nderuara familje, të nderuar vëllezër të mi. Përsëri sot jam nderuar të prezantoj zyrën për persona të zhdukur në njësi ligjore të vërë punoj. Dhe ne si zyrë japim për atë që mundin në forcat tona, që ju e së familjarë atë që keni të drejtë atë në përdukët e ju, të japim përgjigje deri në momentin e fundit dhe deri në përcjelljen e fundit për martyrët tanë. Përsëri sot kartoni të të ndajnë dhimbje në juve, dhe të përcjellin tanë një martyrë, e që numri tyre nuk është i knaqshëm për neve, veç edhe më tutje përballemi me të njëjta sfida, me rritimin shumë të vogël të numrit nga Serbia. Ne do të vazhdojmë duke filluar nga udhëheqjet tona të rrezikshme, edhe tek vazhdimja në kuptone që numri i të tyre mos jetë më kaq i vogël, dhe të gjitha të kufomat e identifikuara të kthehen në numër sa më të madh dhe komplet ashtu siç janë marrë. Të nderuara familje, në emër të zyrës dhe emër të personazh, ju shpreh mbështetjen dhe mbajtjes së drejtë kombit shqiptar të Kosovës. Ja vini që të drejtë Kosovës. Në vazhdim, fjalën e japim kryetarit të Këshillit për mbrojtjen e lirisë dhe të drejtave të njeriut, zotëri Fadil Beqiri. Përshëndes të gjithëve, familjarët të të rëndve, ju shpreh mbështetje të sinqerta. Në 22 maj 1999 në Vushtrek, në rrotën e Albanija, bëhet një kriminal. Forcat kombinore policore shqiptare serbe të udhëhequra nga ndjenja shoqërore dhe urrejtja patologjike ndaj shqiptarëve në shekuj, dalin të shpërdin në kokën të tërë. Shkruat unë qytetin me Ministrën e Zarpet 1999 duke varë e sakatosur, kurse mëngjesi i vitit i datës 22 Zarpet 1999 i kërkuan në dhënë nga shtëpitë e tyre duke i djegur, torturuar, burgosur dhe kidnapuar shumë shqiptarë moshash e gjinisht të ndryshme, mbi 30.000. Ka i mund kubit e vendit, për të kërkuar së e në vendet tjera në Shqipëri, Evropë, Amerikë e Gjentivë. Kjo dhunë pa pare e partësuar, veç të kujnë e dike shqiptare të zemit, po përsërit e tamë në Kosovë, si në të pisë një sheku më herë. Por kapine dhe qanë të krimeve barbare sërbe. Në emër të familjarët e të të martirizuarve, stojmë të me fjalën zotëri Muslime Levica. Të nderuara familje e partisë të Makergo, të nderuar personazhe. Jemi të mëpuar këtu që të japim nga kulirën e fundit e të përcjelljen në drejtësi të anshumshme trupat e pajet të martirëve të Vështresë. Të rëndyer nga tenori sërb, para 5 vitesh e kanë ndërthyer si trupat e pajet. Pas 5 vite pritje, anë si frishkus e shkresa shkëmundura. Ju lutemi pranoni vështrimet tona të sinqerta për atë të dashurit tuaj, të kthyer në këtë mënyrë që askush nuk ka dëshiruar, duke ju lutur që të bëni të fortë e të duhur të frenar. Falemi që të ndajmë zemrën së bashku me ju për të dashurit jo vetëm tuaj, për të kthyer në këtë mënyrë që askush nuk e dëshiron. Dëshirojmë që të tjerët të mos na kthehen shkurt. Në ambjente të zjenë fort, e ngushtim të fakti se lirja nuk falet, por fituar në cak e flijime, se kemi mund të shpeshtotojmë padame të thatë, duke të pajtoheshin në robin e me dhune të deshte sistematike kushtarake politiklore paramilitare sërboslave dhe shtarosisht. Ashtu si të ushtuar dekada në ranë deri në fund në luftën e fundit shqiptarë-sërbe, por bit e bia e këtij provi vendosën të riskojnë për jetë apo vdekje, e sa triumfuan se përkrajnë në forcat ndërkombëtare. Martyrët tanë,
njësa të këtyre trupat të pajet, i ndetën besnik Kosovës dhe në momente në rëndimit të nëshëm nga terroristë sërbë, ashtu si të ishin duarsa. Tindra, mira e tjerë dhe të burë në lunë jashtë Kosovës, ndërka që mira e distarë që në ka, edhe se të armatosër të i hapën zjohësi dhe i dojnë për bala amikut, duke i dhamë edhe jetën të këtëri, se na ka e gëzëm edhe që e të qërë. Shumë aktyre e dëshmore, janë e do të jenë trenaria Kosovës e një të përgëzëm. Të dashën pi, vlazën e prind, aktyre, të e kuda në Kosovë. Pa neve, ju jeni pjesë e lirisë, bashkë në dëshmore të tjerë. Prenoni e tokën të i martirën e Kosovare, që e lindi, ju rriti e ta në të banë në tisëve. Për këtë se ju e sakrifikuat dhe nuk e shohët dherë në ditën e rëndimit, ashtu që ju kemi të shëruar. Shpesuar dhe ndrur në rastin rëndimit uj të thënshëm nga terrori e gësar. Kosova i vazhdimisht ka kërkuar e ju kërkon për nes grevave e protestave. Derisa të djetë fati të gjithve, tani për ju pret, për ju përcjell me mrenari, të do t'i përkulloj për jetë të marë. Shpesoj, se së shpeti do të djetë dhe fatë të tërë, për jo si sojë, për qofë dhe u gjithë, në adhjitë. Në emër të Kuvendit Komunal i Kurora do të vendosin Shëmësia Elizi Ilmi Gërguri, Estre Tuka Remzije Zekovi, Pajazit Plana Gjavit Mehmeti, Bajram Mulaku Velika Raqa, Kurtan Kajtazi Abid Aslani, Sabit Kadriu Rushit Bilali, Azize Majuni Muslim Elenica, Fadil Beshiri Nazif Aliu, Ajmane Ferati Zemun Gjocaj, Idris Muzaci Refik Ramaj, Besin Jashari, Abdullah Vojvoda. Në emër të qeverisë së Kosovës kuror do të vendosin zotëri Alia Kupi me bashkëpunëtor, pastaj përfaqësues të familjes së Adem Jasharit, përfaqësues të DBZ Loki, Uvendi Komunal në Mitrovic, Uvendi Komunal Skënderaj, shoqata, organizata e individ të shumë. Ceremonia e parimit do të vazhdojë në valezat e qytetit. U qoftë i letë dheu i Kosovës që aq shumë e deshtën dhe për të cilën u martirizuan. Ti lutemi bashkë Zotit të Madhërisëm të na takojë me ta në xhenet. Pjesëmarrës të nderuar, ju lutës që familjarët të dalin nga kjo dera përpara këtu, ndërsa qytetarët tjerë të dalin nga dy dyert prapa meje. Ju falenderoj.
vetë pak, ka kohë, mësën, ka kohë, Këtë parë, nishi edhe dushin këtë parë. Treshi, 400 këtë dy, mande I kështu në. Ka dy kja? Dikon të Hajde opet.
Zreqin, ja? Njeri Ju vazhdoni kënej. Drejt, kombi tjetër. A jashtë dolën e jashtë, të rikufome e një përgjë? Vazhdoni. Largoni ju për aty, djema. Largoni për aty, shënë gjallë. Vazhdoni alo, shkoni edhe pak ma në sajtë.
So afroni shumë të vetura. Really, yeah.
Nishi është asa. Nishi? Po. Vojza, për momentin pritni qëtu, ti ti vendosi. Rujdi, apo në vëllë? Kaj që kanë kishë që? Që po gjavitit e, që të gjavitit o pesit e kamera. Apo shkoj? Merë në kanu pa edhe sa ma shpet një shumë. Bëndë që ma fandim. Mirë qashën, qëtë të rezikë në bu. Që ma fushi të? Se po vaki që fundit se në zëna najse. Që ma nalë që të? Të të regoj që të përë. Ma da vete përë. Të të regoj që të përë. Jep ta durë. E gjuna me të shumë. Një më që atë kursit. Ja, jetë të
Sa ma shpejt. Sa ma shpejt. Lëni sa ma shpejt. Jetina qani ma shpejt. Që ka me lagim? Ka boli, ka. Po s'kebe por? Co se sanoh aqui. Ton kajver, ton duke. Eu deixou o vazio na internet e faz. Шопа. Ama sigorta. Adnan. Ne ju hajde në mene bishë. Ne ju hajde një. Ja.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Lillahi al-Fatiha. Lillahi al-Fatiha. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر